Java e 12 në kampionatin e Maqedonisë në futboll që në fakt tash fillimi rrethit të dytë të kampionatit pritet të sjellë disa takime interesante, ndërsa derbi i javës mund të quhet ai ndërmjet Turnovës dhe Shkëndijës. Ekipi nga Tetova pas fitores në derbin me Renovën ka hapur hapin për të ngjitur me ekipe tjera që gjenden në pjesën e sipërme të rënditjes tabelore, por duhet patur kujdes nga sfida e radhës, pasi vendasit janë në formë të mirë, duke treguar lojë efikase. Trajneri Gjori Jovanovski nuk ka ndonjë problem rreth formacionit më të mirë, ndërsa në ekip do të kthehet edhe mbrojtësi Egzon Belica që vuajti dënimin e kartonit të kuq të tani është përfshirë në skuadër. Pas fitores me Renovën, disi pak dhe ngërshi në ekip u stabilizuam, u konsoliduam të gjithë. Jemi duke bërë një punë të mirë gjatë gjithë sa jave. Shpresoj se do të shkojmë në Turnov, nuk do të shkojmë me flamur të bardhë, do shkojmë të luajmë lojën tonë. Turnova ka ekip cilësore me individual lojtarë të mirë, por shpresoj që ne do të jemi fitues në këtë ndeshje, do shkojmë të luajmë futboll. Kolektivitetin e kemi më të mirë dhe mendoj se do të korrim sukses dhe fitore dhe do të vazhdojmë rezultate pozitive. Fitoria eventuale kundër Turnovës do të bënte një kthesë të madhe për ekipin e Shkëndijës se për këtë kampionatit. Patjetër, normal që mbas fitoren qofse bëjmë eventualisht fitore me Turnovën, do të themi edhe aty ku e kemi vendin. Më thonë kreun e tabele dhe normalisht dhe ambicjet e klubit janë aty që synojmë edhe garat evropiane. Renova në cilësinë e vendasit do të përballet me Napredokun, në të cilën ndeshje Bardhë e Kaltrit nuk kanë shumë zgjidhje posë që me angazhim maksimal të arrijnë deri te fitoria që do të kthente vetbesimin pas ndeshjes nga java e kaluar me Shkëndijen, nda edhe fitoria të diellën për Renovën është një alternativë e vetme. Trajneri Qati Posmani ka pasur kohë që të pregatit lojtarët edhe në aspektin psikologjik, në mënirë që të arrihë deri te fitoria kundër Napredokut, që në mas të madhe ka përmesuar formën e tij. Kostivarin e pret një udhtim të vështirë në Shtip për të përballë me ekipin e Bregallnicës, që është njëra nga befasitë e kësaj pjese të kampionatit. Humbja e thellë nga Turnova javën që shkoi me siguri ka lënë pasoja tek ekipi shqiptar. Megjithatë, gostivarasit nuk e kanë ndërmend të dorëzohen prej përpara. Këtë potencoi dhe futbolisti boshnjak Ekrem Hoxhiç, i cili tha se kjo përballje është rast i mirë për ekipin e gostivarit të kap trenin e fundit për të filluar rrugtimin e vet për të shpëtuar. Të gjitha ndeshjet e ligës së parë të diellën fillojnë në orën 13 dhe takohen Bregallnica gostivari, Turnova Shkëndija, Renova Napredoku, Makedonia Gjorçe Petro Vardari dhe Euromilk Pelisteri.